Mirë se vjen e dashur, mirë se gjithmonë kënaqësi të jem në mesin tuaj. Sa orë gjumë ke fjetur Stelina, na thuj vërtetën. Në 7 je mësuar me oraret e bigut apo me alarmin e bigut? Në fakt mendoj që jam mësuar me mos oraret e bigut. Se nuk kishit një orar të përcaktuar. Si ke përjetuar orët e para pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri? Të gjithë orët e para e kam dedikuar vetëm familjes time, sepse vetëm ato e meritojnë. Pas sot kur u zgjove, ishe e lumtur që ishte Rogerti aty? Shumë e lumtur. Isha shumë e lumtur që po u zgjoja me erën time. Dhe jo me erën e 18 vetave të tjerë. Dgjoj, ishte një rrugtim, le të themi me ulje ngritje, por u dhanca mesazhe, u thanca gjëra në këtë rrugtim tëndin. Ka njerëz që të kanë komentuar si duron, si ja del, çfarë po ndodh, a është lojë, a ka ndjenja. Ti me pak fjalë si do ta përshkruaje vet këtë rrugtim tëndin? Tani sa për durimin tim, se un kam shumë pak orë që kam dalë dhe me thënë të drejtën nuk e kam vënë re çfarë është bërë në rrjet. Më kanë thënë kështu, mos gënjej, po kështu me sytë e mi nuk i kam parë akoma. Sa për durimin, un e kam testuar një durimin një herë pak më përpara, e kanë parë të gjithë, kështu që e ritestova edhe një herë vetëm. Jam shumë e lumtur për të gjithë eksperiencën time në Big Brother, me të gjithë uljet dhe ngritjet e veta siç e the edhe ti. Unë e kam dëshiruar Big Brotherin, ja u kam thënë dhe në intervistën e parë që patëm këtu. Dhe ishim një augur i mirë. Ju augur i mirë, dhe me sa duket unë e kisha manifestuar aq forca që më erdhi kështu me një herë, krejt papritur. Jam shumë e lumtur realisht për gjithë gjërat sepse ritestova edhe një herë veten time dhe mësova edhe një herë se sa e fortë jam. Ti se dje, domethënë ishte një moment i sikletshëm, le të themi, masë në pozicionin tonë. Si e përjetove ti këtë surprizën I sikletshëm ishte, por mendoj që më shumë në siklet duhet ishin personat që ishin prezent në surprizë, sepse personi që bëri surprizën dhe personi që po merrte surprizën e kishin parë gjatë një herë atë gjën vetëm sa i bie 2-3 javë përpara me mua. Kështu që unë nuk kisha pse të ndiej në siklet. Dikush tjetër duhet të ndjeni. Dhe ju thoni pastaj që të duhet. Dhe ju thoni pastaj që të duhet kohë për të rikuperuar kur ndahesh, kur bëhesh jam 2 javë ju deshën. S'është puna vetëm 2 javë, por mendoj që kam parë mjaftueshëm për të kuptuar gjërat. Për të kuptuar gjërat dhe për të qenë kjo vajza që jam sot këtu në intervistën pranë jush. Dhe një bravo të madhe nga ana jonë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ina, ti ke dhënë një mesazh shumë të fortë brenda asaj shtëpie, edhe shumë gra dhe vajza janë bashkuar gjithë dhimbjet që ti tregove nëpërmjet rrëfimit të jetës tënde. Je më e çliruar sot që e tregove në atë mënyrë dhe çfarë pret në të ardhmen nga partneri yt që do të vi, sepse kuptuam çfarë nuk don në jetë. E di pse jam shumë e lumtur që e kam darë historinë time, e kam thënë, e kam pasur shumë siklet, nuk e kam dashur asnjëherë ta ndaj me njerëz, edhe njerëzit që unë i mbaj shumë afër në përditshmërinë time din shumë pak nga ato çfarë është realiteti i jetës time. Por jam shumë e lumtur sepse është pikërisht ajo çfarë ju thoni, kam dhënë një mesazh shumë të mirë aty jashtë dhe un jam një feministe e papar, dua patjetër që femrat janë të forta edhe shpresoj që të kem motivuar sadopak femrat atje jashtë që gjenden në situatën time. Përveç kësaj, shpresoj që të kem mbyllur në thonjza ato gojet që deri para pak kohësh mua më paragjykonin pse unë nuk falja ti mat. Shpresoj shumë. Nuk e di se çfarë është bërë në rrjet tashmë, por mendoj që e kam një arsye të fortë për të në sytë e tyre për të mos ta falur, sepse unë veten ndjej veten me një arsye të fortë për të mos ta falur ti mat. Çfarë kërkoj nga partneri im? Shiko, mendoj që perfekti nuk gjehet asnjëherë, as unë nuk jam perfekte, por minimalisht ajo çfarë unë kërkoj nga partneri im është të më respektoj, të di të më dashuroj ashtu siç unë di të dashuroj, të më japë besnikëri, mos gënjej, mos mashtroj. Këto janë përgjithsisht parimet kryesore. Dashke shumë ti që? Edhe të më respektoj familjen që unë e kam parim kryesor. Do t'ja respektoj familjen dhe dua të më respektoj familjen. Këto janë pikat kryesore. Nëse kërkoj shumë, djema largohuni nga kamera, se mos e shikoni këtë intervistë. Niko, se e ke nxjerr Stelinën edhe si të veshurën më mirë në Prime. E kam nxjerr dhe meriton mendon. Jo vetëm në Prime, më është dukur më ke pëlqyer gjithë rrugtimi jot, paktën në veshje ka qenë
e kam thënë përveç veshjes parë që hyre që më duk pak veshjet e tjera më kanë kënaqur syrin, si në palet, si në modele, si në prerje, si ti i mbaje ato, kupton? Më duken shumë bukur. Dhe më ka pëlqyer edhe sjellja jote me njerëzit aty. Për te historisë Casey na. Për sa i përket veshjes, e thënë nga ty ka shumë vlerë. Ta them sinqerisht, nuk e dinim që do eliminohesh apo do vije këtu, po ta them ishte javën e kaluar. Po thoya që më ka pëlqyer shumë edhe sjellja jote me njerëzit. Domethënë më duke shumë qytetare. Vërtet. Çfarë feedbacku ke marrë ti Stelina? Të them të drejtën, nuk kam arritur ta prek akoma vetë me duart e mia këtë gjën, por më kanë thënë që pjesa më e madhe më duan dhe më suportojnë. Tani do t'i futem me kokë, sapo të gjej pak kohë, do t'i futem me kokë që ta ndjej vetë këtë. Mos u ndiko, po më dëgjove mua, nuk ke pse. Rrugtimi yt zgjati, Ajsa zgjati, ti thuaj që ishte i bukur, ndoshta diçka pas bigut e mirë do të vi për ty për gjërat që ti dëshiron të bësh në jetë, megjithatë ka ende situata të cilat ne do t'i flasim. Por do të shkëputemi për pak minuta. Kam përshtypjen që kemi pak publicitet, muzikë të mirë, publicitet dhe rikthehemi me Stelinën në studio. Stelina, vazhdo. Përsëri Stelina e kemi këtu në studio, po Jonit mund ta pyesësh. Vazhdo. Unë kam një pyetje. Mendon që ke qëndruar mjaftueshëm në shtëpinë më të famshme në Shqipëri? Para se të përgjigjesh, je e vetmja që kur ka dalë nuk ka thënë më duaj edhe çiko aty brenda për të treguar kush jam. Atëherë, përgjigje shumë e sinqert. Mendoj që të gjithë njerëzit që hyjnë aty në atë shtëpi do donin të shijonin sa më shumë nga ajo eksperiencë dhe qëndronin sa më gjatë. Unë personalisht jam nga ato njerëz që kënaqem dhe më pak. Mendoj që edhe një ditë, qoftë edhe një javë të më jepet mundësia të qëndroja aty, do ta shijoja në maksimum dhe do isha mirënjohëse. Pse? Sa njerëz do të jepin mundësia që të preknin shtëpinë e Big Brotherit nga afër. Kështu që unë jam shumë mirënjohëse për këtë gjë. Pastaj mos bëhemi dhe kaq naivë se të gjithë duan të rrinë që të kenë ekstra përfitime, të thonë edhe një javë zhurmë, dramë, kupton që të kryet se gjithë duan të përfitojnë. Absolutisht, po mos harroni që bigu nuk është vetëm përfitime, se ka edhe atë pjesën që ti je në merak gjikosi, si është familja, humb sensin e kohës, humb regjimin tënd, domethënë të orientohet totalisht jeta. Kështu që vjen një moment që ti dhe lodhesh ndonjëherë dhe thua, po sikur ti kthehem pak jetës normale. Domethënë një muaj mendon që ishte okay. Patjetër që lodhesh. Ka shumë gjëra të bukura, ti humb sensin e çdo lloj gjëje. Pra, nëse ne në përditshmërinë tonë nuk rrim dot pa telefon, e kemi shumë të nevojshëm, ti aty nuk e ndjen fare nevojën e kësaj gjë, sepse ke pafund gjëra për tu marr. E shijon në maksimum. Realisht gjëja e fundit që mund të shkojë mendja aty është telefoni. Por unë personalisht kam pas gjatë gjithë kohës merakun e familjes time. Domethënë po pse kishe merak? Për çfarë të shkonte mendja? Çfarë nuk më shkonte në mendje? Çfarë nuk më shkonte në mendje? Një aksident, si po shkojnë gjërat, ka një siklet, ka një gjë, çfarë lloj gjëje, domethënë isha kështu, në moment që ti nuk e di. Ishe në alert, gjithkohës mendoje sikur diçka mund ndodhi jashtë. Po ishin shumë mirë. Stelina. Ishin mirë, mund të ishin akoma dhe më mirë, se kanë pas ato sikletet e veta kur më shikonin mua pak të mërzitur, ishin mërzitur. Po tani familjarë dihet, për të gjithë ata që provojnë këtë eksperiencë, ata që vuajnë më shumë, më besoj që janë familjarët, sepse përjetojnë çdo lot tuaj, çdo emocion që keni, edhe çdo histori që tregoni. Çfarë bëre gabim Stelin, sipas teje? U gabove. Atë gabimin që e kam thënë dhe tek intervista e parë. Po, që si Dorela. Jo, e kam thënë dhe këtu. E kam thënë dhe tek ju për eksperiencën e parë televizive. Po, edhe aty e thash. Jam dedikuar përsëri një personi që nuk duhet i dedikohesha. Unë e kisha provuar një eksperiencë. Bollmë. Çfarë të stepi ti thoje jo që në krye të herës? Ndjenja reziduale. E kam thënë, unë çfarë fjalë përdora? Shiko, jam njëri që përfshihem shumë në ndjenja dhe për aq kohë sa unë kisha jashtë sa marrëdhënie, do gënjeja nëse do thoya që isha shëruar totalisht. Isha ende në proces shërimi. Në momentin që ti ngacmohesh sadopak nga kjo, fillon edhe vizet edhe një herë fitili. Niko që po kafshohet tani edhe po. Niko, çfarë duhet bënte ndryshe? U të ndove kur... Mos ja varte fare, as mos ja hidhje... Po si janë të gjitha që të ftotë sa ty more. është një gafore emocionale. Po kur të tha Monika atje kur ishit në studio që tha puthe, e ndjeve për ta puthur? Jo, sepse unë nuk i bëja asnjë... Sa u bë, jo.
Unë nuk i bëj asnjëherë gjërat nëse mi thon të tjerët ose nëse jam e shtyrë për të tjerët. Unë i bëj gjërat atëherë kur unë i ndjej dhe kur i shoh të përshtatshme për t'i bërë. Kështu që jo, nëse unë kam pas super presion atë ditë, se gjithë studioja ishte the, shikoja, domethënë, shikoja publikun, shikoja Arber, shikoja Monikën që më shikonin kështu, o god, çfarë po bën? Se nuk e po. Ledioni që priste domethënë për atë puthjen e famshme. Dhe unë që isha kështu. Po ti kishe dyshimet e tua në fakt, nëse ai e meritonte ose jo. Nëse nuk do kisha. Nëse do kishte ndodhur, çfarë mendon se do të ishte ndryshe? A do ishte Ina personi që do vazhdonte lidhjen apo ju do ishi diçka tjetër në shtëpi? Të them të drejtën, nuk i kam hyrë analizës fare për Inën dhe Kesin. Analiza e vetme që kam bërë ka qenë për veten time, që patjetër do ndihesha shumë më keq. Nëse unë do kisha dhënë një puthje dhe film pas asaj do shikoja atë klipin që unë do ta shikoja patjetër. Kështu që për këtë jam shumë krenare që unë dëgjova zemrën dhe intuitën time. Atë video nuk e kishe parë më para, apo ishte ere parë? Nuk e kisha parë. Më goditi kështu, bam. Më goditi, po besoj që është parë, se sa Po, jo, dakor. Unë në fakt kam thënë, po e sqarove sot në mëngjes, në drek tek kam pasur informacione, gjë që të cilën Ina dhe Kesi kishin zgjedhur edhe vetë ta përhapnin në rrjetet e tyre sociale. Kisha dyshimet e mia sepse vetë njerëzit më çonin storyt e tyre që shikose jam bashkë në këtë moment, kam postuar këtë bashkëpunimin që kishin pasur etj. Por për puthjen unë nuk kisha dieni. Sado që edhe më kishin thënë njerëzit që shiko se ato e kanë një marrëdhënie se kot nuk po rrin bashkë. Po kur unë nuk kam fakt dokumenta certifikat. Në fakt është sqaruar edhe kjo pjesa që nga Instagrami yt është kthyer përgjigje që ti në fakt ishe në dieni të asaj videos, por me sa duket janë persona të tjerë që e kanë menaxhuar dhe kanë ndodhur pak ditë para se të hyja. Nuk kam arsye pse të gënjej. Po të ishte për ashtu do kisha thënë që nuk kam. Ata të dy kanë qenë bashkë dhe pik. Unë kam qenë shumë reale në gjithë gjërat që kam thënë. Pastaj unë nuk jam këtu për të mbushur mendjen njerëzve. Unë kam detyrim të them atë çfarë unë di. Sa njerëz e besojnë të vërtetën time, mbetet në dorën e tyre. E di teoremën e Pitagorës? E di si jo. Pasi është. A plus B plus A4 plus B4. Unë kam një pyetje. Të dishën atë moment gjithë Shqipëria ishte kundër Inës. Ishin shumë pak 1% e vogël pro Inës kur ndodhi gjithë gjëja. Të erdhi keq. Që Shqipëria ishte kundër Inës? Po. Shiko, unë nuk se unë edhe kur acaroj me dikë apo e bëj publike diçka gjithmonë e mendoj dhe anën e tjetrit. Në atë moment, në të vërtetë është kryqëzuar shumë. Unë jam me anën tënde. Po atë të vjen keq fare, është ajo gjë brenda që thon. Jo, e di pse nuk. Shiko. Jo. Tani. Sa keq qeshi. Ndoshta jam pak egoiste, po siç e thash, unë shikoj një herë veten primare në raste të tilla. Dhe gjëja që unë jam shqetësuar më shumë ishte çfarë po ndodhte me mua atje jashtë. Apo gjikohem unë për këtë gjë apo jo. Pra, mos kontakti me botën e jashtme ty të bën. Me vërtetë mendoje? Po, realisht po e mendoja. E di pse, sepse kam pasur shumë njerëz që më kanë gjykuar që në eksperiencën time në përputhjen që më thonin ti nuk duhet i kishe dhënë shanse më. Dhe imagjinoj që unë po jepja një shansë tjetër në Big Brother dhe isha kur më ndodhi dhe mu përsërit historia thash, "Ore, a jam normal më, as jam normal. A jam A jam unë problemi. Unë isha në shtëpi aty kur u fut Dina që vajti teknologji. Kjo i zgjati dorën, unë në shtëpi po bërtisja mos i jep dorën, mos i jep dorën. Mos ja jep dorën. Cila është strategjia e duhur sipas teje për të qëndruar në lojë, për vazhduar sa më shumë lojën? Të them të drejtën, nëse unë do ta dija strategjinë e duhur, do isha akoma në shtëpi, kështu që kush ka një strategji të mirë brenda në Big Brother? Në Big Brother? Mos më thuaj Marli, ha. Besoj të gjithë ata që i kanë përballuar të gjithë sulmet që kanë ardhur të paktën që vijnë nga opinionistët, se ne nxërin e publikut nuk e dëgjojmë dot, por të paktën nga opinionistët në momentin që kryqëzohen në thonjza në Prime, të gjithë ato që mund të mbajnë sulmet, patjetër edhe komentet e mira, se nuk janë vetëm ata që, po ato që marrin pjesë më të madhe sulmeve dhe din të përballojnë dhe të kthejnë në forcë, patjetër që janë lojtarët më të mirë. Çfarë mendon sot Tina për Kesin dhe Inën? Ore, po pse më thërrësh Stelina, më falta. Nisi Ledioni dje dhe vazhdojmë dhe ne. Jo, ju lutem se ju ka kap smundja gjithëve me radhë, domethënë kudo që shkoj. Ty të kanë thritur Ina? Jo, Stella, çfarë mendon ti? Stella, të lutem. Yll. Çfarë mendon ti sot për Kesin dhe Inën?
Nuk mendon. Nuk mendoj. Nuk mendoj. E thash sot në mëngjes, po mendoj që do dukesh, e di pse e mora një herë frym, se mendoj se do dukesh një përgjigje e përsëritur, por realisht nuk mendoj më. Mendoj që ka menduar shumë për këtë dhe nuk dua të mendoj më asgjë. Është politikisht korrekte si përgjigje? Po ne këtu jemi për të mos qenë politikisht korrekt. Se bëj shaka. Mund të vazhdosh të mos jesh politikisht korrekt. Ti isha unë në vend të Stelinës, po nuk e dia do ta besoj. Se kështu the verra me kaluar. Dgjoj. Po, kështu the. Se ne po, ke shumë të drejtë. Nuk e dia ta besoj më. Shiko. A mund të justifikohet pak për faktin që jam gafore? Edhe ne gafore të japim shanse shumë, por pas shumë shanses vjen një moment që nuk japim më shanse. Ju jepni ai shanse sa keni këmbë si gafore, se Fiks. Qëndron. Sa këmbë ka një gafore? 6. 8. 4. Po kjo që ka si puna teoremës Pitagorës. Po unë i di gjërat e mia të keqen. I di. Është i përgatitur. Është i përgatitur. Unë kam devijuar pak nga rruga e këtyre shkencorëve. Po ti e Juli. Unë thjesht lexoj budalligje që nuk do më duhen ndonjëherë. Po, e ke natyrën. Stelina, u diskutua po ashtu një teori e Mateos që kush rri afër mirit nga goca del. Edhe duket sikur ti përmbushe këtë ciklin. E di për çfarë erdhi keq dje që dola. Që i doli fjala Mateos. Nuk kam asgjë me Mateon, po ai miri shkret. E kanë bë atë të shkretin, më nuk e di pse. Po pse i shkret o Steli, nuk është i shkret mirë. Okej, është në sensin e mirë, se patjetër mua miri nuk më duket i shkret, se ti për ashtu nuk thoya që do fitoj Big Brotherin, një i shkret nuk fitoj Big Brother. Ti mendon që miri e fiton Big Brotherin? Para Kristit. Unë ja kam thënë, ti duhet vish në messhmëri me Big Brother, me fitoren e Big Brotherit, nuk ka një rrugë të mesme. Fitoria këtë vit është detyrimisht në messhmërit. Me që nuk e mora unë, është detyrimisht një peshore sipas Stelinës. Unë them se fitoria është në kaninë. Unë them që fitoria është nga gaforreve këtë vit. Duhet që jam unë vetë gaforre. Po atëherë le të më fusin edhe një herë brenda shtëpisë që ta kthejmë si teori. Por nëse fusin gaforre duhet nxjerrin gjithë peshoret nga loja. Që ti jemi fair. Që janë në luftë kok më kok. Po dhe miri është peshore. E di. Prandaj po them. Ta fitoj një peshore. Stelina, atë penalizon ndoshta brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri fakti që je pak më e tërhequr dhe mundohesh të jesh politikisht korrekte për ta mbajtur mirë situatën me të gjithë. Unë nuk jam munduar të jem politikisht korrekte, unë jam munduar të jem, jam munduar. Unë kam qenë ajo që jam në jetën time të vërtet. Unë qëndroj pranë njerëzve që më pëlqejnë dhe më japin vibe pozitiv, energji të mirë dhe nuk qëndroj, nuk i jap hapësirë kohore njerëzve që nuk më japin energji të mirë. Unë edhe në jetën time të përditshme nuk para kam qef të debatoj, realisht. Unë zgjedh të largohem nga debati. E dua jetën time shumë të qetë, kam shumë të rëndësishme qetësinë time, relaksin tim, shikoj si më shikoni. Atë mis drama, Atë ti s'e për Big Brother që e për azile, kështu se. Qëndron. Po i kishte ose duhet provoj një izolim tjetër, jo ashtu Big Brotherit. Domën e reflektimit. Ndoshta duhet bëj një krim që i kishe ca shpërthime Stelina tani. Patjetër, po shikoj, njeria me dhe shpërthime të tuat. Njeria me dhe unë, por si e nisët intervistën, si duron kjo vajzë. Po. Stelina Durimadhja për një muaj në Big Brother tregoi të gjitha ngjyrat e saj. Atë mbeti diçka peng që ndoshta nuk t'u dha mundësia ta bëje, ta provoje. Jo, peng jo, realisht peng jo. E vetmja gjë që mendoj që do i kisha bërë më mirë do ishte që nëse nuk do kisha prezencën e Trekënçit në shtëpi, do isha shumë më rehat, shumë më e qetë. Mendoj që ajo më dha një presion, më ushtroi një trusni të papar që hera herës e ndjeja që po më bllokonte. Dhe patjetër do kisha bërë më mirë pa prezencën e tyre, pa prezencën e Inës dhe të Kesit në shtëpi. Po Kesi ishte aty kur ti u futet, ti e dije? E di, por e kam sqaruar këtë gjë që unë ftesën e kam marrë përpara se Kesi të ndë në shtëpi dhe ne të gjithë e dimë se si funksionojnë kontratat e Big Brotherit, të lutem, të paktën ju e dini se si. Po, nuk e di. Që s'duhet i themi askujt. Kështu që po Kesi tha që ti kishe thënë. Kam thënë më çfarë? Po tek fan club që ka qenë të dielën, Kesi tha Stelinës i ka shpëtuar një moment dhe tha unë e dija që, domethënë që ti e dije para Kesit. Që e dija që unë do hyja përpara Kesit. Po pra atë po thot.
që domethënë nuk kishte surprizë. Që e dija që Casey ishte në shtëpi apo jo, absolutisht. Unë me Casey kam ndërprer marrëdhëniet që kur kam qenë këtu me ju, pra e kisha sqaruar gjën në intervistën e parë. Nuk kam pas asnjë lloj kontakti me Casey. Kontakti im rifillon në momentin që unë hy në Big Brother. As unë nuk kisha informacion për Casey, as Casey nuk kishte informacion për mua, ose të paktën unë kështu mendoj që ai nuk ka. Domethënë thjesht ishte bërë ftesa përpara se Casey të hynte dhe ti e pash për mua ishte surprizë. Pra që Casey hy në Big Brother, unë isha kështu me gojë hapur, ë? Të betoja, mua thash shikoj një herë çfarë do bëjnë këto, kupton që të di se unë para jam edhe shumë njerëz që i dedikohem shumë këtyre, gabim për mua, patjetër, po domethënë kur e pe Casey aty të stepi një moment the X se sfutem fare. Po, ka pas realisht ka pas një moment që kam thënë nuk dua të futem, por nuk e di nëse kjo mundësi do më jepi përsëri në një vit, në një moment tjetër. Domethënë ne ta parashikuam një ju ma ndollët. Jo, të ndollëm hyrjen, po të ndollëm dhe që do ishe një konkurrent i vetëm, po vetëm gatrua me emër. Me kë. Domethënë se e tha Nikolini. Ne të vum me Casey-n një konkurrent i vetëm, po tash po kujtohem. Nuk bëm parashikimin për Falni se më ka ndodhur kaq shumë gjëra brenda këtij muaji sa që më ka humbur fare sensi. Për zotin. Si ishin ato ditë që ishit një, domethënë sa herë mendove që të dilje dhe ta merrje me vete? Jo, e di kur kam menduar, e kam thënë në Prime. Atëherë kam menduar sepse Casey kur kam parë atë klipin që Casey thot është një numër në grupin e Mirit, thash, unë jam një numër në grupin e Mirit, po ti harron që po dola unë që jam një numër në grupin e Mirit, unë të marr një numër nga grupi jot. Dhe të balancoj gjithë situatën. Dhe të shkoj gjithsecili në shtëpi të vet. Kemi pak publicitet dhe rikthehemi sërish.